Mjeki. Unë me ty Mjeki, unë e kam Mjeki, prej sotit unë se komentojmë. Dhe ju gabim bëni që i leni hapësirë të ju për debat. O, merë më në po, çka do? Unë të pyta si njeri, ti vlerat njerëzore të pak të mos i hup, Benicë. Unë Merë se s'ti hupi po vlera, thjesht mos u bë lojtar fake. S'ke nevojë me gjujt shkelma. Lojtar që lun. Ma, me, luj vlla me njerëz. Po pse po gjun shkelma? Luj me lojtar. Pse po gjush me shkelma? E ke gjetë mënyrën ma të lehtë, ka thënë edhe Londrimi. Yes. Ma të lehtë. Unë Ju uroj suksese. Inshallah ta fal Charlize. Benita Alba e gjithë këtu dhojmë shpirtin, këta gjysore për të bërë të prime, gjysore për të bërë të prime. Rrin me një person non-stop 24-7, normal që një mashkull, ka mu dashuru, ose ka me kriju një pëlqim për ty, ja ke arrit qëllimin me nda prej femnës të vet. Ta kuptoj, ta kuptoj. Shpirti jam, e ngam që po të tham. Ti po fol faktikisht, a din çka do me thonë fakti? A din çka do të thotë fjala fakt? Fjala fakt, edhe po folin ajër, ka shumë ndryshim. Benita, më vjen shumë keq, më vjen shumë keq, unë e besoj edhe e kuptoj që ty të konvenon realiteti yt që na dy e kena luaj, po por realisht nuk është. Edhe më vjen shumë keq, më vjen shumë keq, po s'ki pse mu dëshpru. Mu dëshpru? Po më vjen shumë keq. Po këna mu dëshpru, zamër? Ti po thu, që na e kena loj. Po pra, dëshprimi se nuk është loj. Po më vjen shumë keq, edhe je ti ajo që më kthehet mu, e më akuzon mu me gisht për të tërta, tu i bo t'njëjtat sene, kështu që t'lutna. Ti je fundit, ti je fundit që ka drejt me fol. Je fundit. Unë nuk e njeki. Je fundit, mas pari, unë juve s'ju njeki edhe nuk e këqyri se çka bëni. Po shyqyr se e tha, u e tha se unë nuk ju këqyrsha. A vallaj, po e ki majt, ja, e ki majt statusin te këtu mrena, ja kush. A vallaj, ja, e ki majt, ja kush. Unë e faktin veç me një djalë mirë na. Veç me qëta mirë na. Që në fillim jo mirë me ta, dej në marim. Trishi për shishi, unë kom mu njoft Benita, Alba, Alba, Ludo, Ludo, Dolce, Dolce, Këtë kena mu njoft një ka një. Shumë pju vjen një natë. Më falë, unë e kam me të majtë me se e që lot me qiste. Jo. Ana Benita Lutu se ka qitë mikrofonin, mikrofonin. As një herë, as një herë, as një herë. Prit, thot Ludo, që mram komunikojke me Benitën me gjeste, edhe ju tha kujtës mikrofonin. Loj, tash e keni lojës, tash halal, je dalë prej hijes. Kështu që halal. Beni i kallzoj. Xheloza, plasni. Valla s'jam xheloza fare. Ludo. Xheloza s'jam fare. Si për sheshin e Valla e bravo. Veç hala mikrofonin Ludo se ka çu po, Bangladesh e kjo Pakistan po e me fol. I çojnë boj, a ti po çu çojnë me sa boj. Jo, jo, unë jam një person që e heki pëlqimin. Unë prapë se prapë e pranoj. Amo unë nuk e njeki dikon, te unë e des që aty. Des që aty se e di që e ka, e ka statusin e vet. Edhe nuk muj me ndërhy me një lidhje. Olta tha i na lodh me këtë lojë. Nuk jam femën që hin mes. Nuk jam femën që hin mes. Benita e kuptoj që që dy muje A i na qunë ti pasën gjysa bojt? Je mundu me shpirt me nxon një moment që me mzhyt mu si njeri, po po m'vjen shumë keq. Se unë një pëlqim e kum pas që të mrena dhe që ato e kum majt. Kështu që t'lutna, nuk je kërkush hiq, nuk je kërkush hiq, ty nuk je në pozite për me fol, po m'vjen keq. As nuk po du me të mirë. Po normal, se realiteti nuk konvenon. Ama ka se për shkak të na thonë ty, a kupton? Pasha, ki pështu. Pasha, nanën tem. Nanën tem pe bëj be. Edhe unë po të bëj be, ta vlerësoj, po të dy prajma je dalë super. Këta dy, të kanë lodhë, o burë, t'i kanë hup dy muj. Jo, Me këtë loja, ciki libi, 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 libi. Loja Bangladeshit. Ai e ka zgjedh rrugën. Ej, mikrofonin leti dikun në qyshk, unë e lam qyshk edhe... Folëm. Qonë pesë boj qonë. Po, po. E kum dul gjumi ma mu që aty se? Që shumë dul gjumi mu? Pasha, Ata po menojnë që unë po mërzit. Një mërzit, unë jam të mërzit për lojën e tinve. Edhe i thanë, tha, na lodha me këtë lojë. Vallaj, seriala turk, i kena kry për sultani. Sa i na lodh me këtë lojë? A e ki pa sultani? Këtë situatë u bë pak e bezdishme. Jena lodha, jena lodha. Jena lodha. Po prap jeni ju ata që e përsërisin. Benit, me të thënë drejtën, besoj që u publiku u lodh me pëlqimet e me lojën tonë me çifte. Benita pëlqimet i ka super reale, edhe Benita po, e kam pasa reale. Benita edhe po pse jeni.